demokratët dhe demokratët e Durrësit dhe të Shqipërisë vazhduan betejën e tyre gjersa përzun me votën e lirë diktaturën më staliniste të Europës, regjimin më shkënjërzor, regjimin që kishte vendosur mbi shqiptarët, një diktaturë të katërfisht, diktaturën e luftës klasave, diktaturën e tiranisë mjerimit, diktaturën e izolimit, diktaturën e indoktrinimit të tmerrshëm. Sado që duket paradoks, por me 20 shkurt, kur përmbysëm shtatorin e diktatorit, me mira shqiptar rëmbyën armët, për të ardhur drejt Tiranës dhe rivendos satanin në pjedestalin që mbeti bosh. Ky ishte indoktrinimi. I asaj kohe, u ndala në këto momente për të theksuar kushtet në të cilat u zhvillua revolucioni demokratik. Kundër kujt u zhvillua ai revolucion? Kundër kujt? U zhvillua kundër një sistemi monist. Një sistemi i cili nuk pranonte pluralitetin. Po sot, ku jemi? Sot Durrësi dhe Shqipëria janë 32 vite larë nga ajo periudhë. Po megjithatë sot, përsëri ne jemi ndër një monizëm absolutisht më të fuqishëm, se sa monizmi i vitit 91. Kjo është vërteta. Sot jemi në një monizëm i cili ushtron mbi qytetarët shqiptar të gjitha llojet e dhunës, përfshi dhe dhunën e teknologjive më moderne. Sot jemi në një monizëm që vret çdo ditë shpresën e trive. Në qovë se në vitit 91 shqiptarët u dymën drejt gjemive, u dymën sepse gdhieshin dhe erëshin me dhimje të uris dhe të mjerimit. Kjo nuk është e vërtet sot. Nuk është ajo situatë. Por sot janë njerëzit më shpresëvrarë. Për shkak se e drejta për ta nuk ekziston në vendin e tyre. Se ligji për ta nuk ekziston në vendin e tyre. Se pasuritë publike janë një mallkim për ta. Se fondet, taksat e tyre, vidhen dhe vetëm vidhen. Se trajtohen në mënyrën më depersonalizuese. E dëgjoni ju këto ditë se si bërtet Edi Rama për pensionistët do ketë një bonus të madh. Po në prill, kur t'ja u marrë atyre borgjezve atë taksën e jashtëzakonshme, do t'i lumturoj përsëri pensionistët. Dje i tha, ju lutem, djejle i tha në sy, kryeministri Malit Zi, shqiptar dhe ai, unë tha, në 4 vite rrita rrogën mesatare, nga 500 euro në 720 euro. Në 8 vite, në 9 vite, jo që nuk e rriti, po më potkrasot me inflacionin, e uli të pakten me 25-30% rrogën mesatare. Pensionistët nuk ka nevoj për mshirë. Mos vidhë, ti që dhëmë në gjumit, nga avioni ytë personal, u thosit kryeministra tjerë në linja tregtare, dhe do shohësh se do mbeten me 10-10 milion euro,
mos vidh, që zyrtarët e tu të mbushin dyshekt, frigoriferat, tubat e aspirimit, me taksat e gjyretarve. Mos vidh. Mos vidh. Që ti të mërtosh parajse në surel, dhe të tjerë ti përzësh nga vendi. Mos fshe vjedhjet, që andodhi me vjedhjet e fundit, u përpoq prap të fshite, si që ka fshe vjedhjet Damianit, si që ka fshe vjedhjet ministrave tjerë. Gjithë qka bazohet në një përshmim ndaj qytetarve, gjithë qka bazohet në vjedhjet qytetarve, kjo që bënd kjo qeveri, është absolutisht genocid ndaj shqiptarve në kuptimin e krijimit të kushteve të kalkulueshme për largimin nga vendi. Këtë cilëson një nga nenet e konvencës Organizatës Kombeve të Bashkuara për genocidin. A nuk janë kushte të cilësuesh, të kalkulueshme për këto ku rrit çmimet? Me borde dhe jo me treg. Kur u vjedh nga xhepat qytetarëve u merr vetëm me çmime mbi gjysmë miliard euro. Dhe kur u thua se do u lumturoj, se do u shpërndaj 80 milion, kurse 500 të tjera i shpërndan dhe i vjedh me klientelën e tij. Miqtë mi, kjo është situata. Një përpjekje e pa imagjinueshme për ta zgjesuar Partinë Demokratike. Por betejë me idealet është gjithnjë Don Kishoteske. Cila do t'jenë? Armët, mjetet, ato zgjajnë kur mbi idealet. Dhe kjo është historia sot me Partinë Demokratike. U përpoqen me çdo gjë që ta zgjesonin. Sot jemi më të fortë se kur, më të fuqishëm se kur, më të sigurt se kur në fitoren tonë. Kaluam një vit të pa shembull për një forcë politike. Nuk kishim asgjë, nuk kishim para, nuk kishim pushtet, nuk dispononim asgjë tjetër përveç idealeve tona, përveç atyre që besonim. Ne jemi e para parti politike që bëhemi objekt, kundër cilës korrupsioni ndërkombëtar përdoret për ta shtypur atë.